Zotë Lesuri, një nga lajmet e ditës, me qënë se sot i koka disa herë më riktheu në vëmendje shëndetësinë fale së premtuar dikur, ishte rikthimi i sterilizimit sepse ish ministri e shëndetësisë sot ishte për më shumë se 2 orë në spak. Çfarë besoni se thot kjo ngjarje ditës sotme për vijimsinë e dosjes ku protagonist është edhe ish ministri Beqja, por është edhe një nga dosjet më të bujshme dhe polemizuese në vend? Shiko, derisa spaku bëheton këtë gjë, realisht ka një sër arsye timesh në bicikat ngrihet një hetim i cili realisht po shkon dhe po thellohet. Unë nuk di të them elementet, domethënë se si e qyshë tek. Këto janë çështje të cilat realisht ne thjesht i përcjellim nëpërmjet medias. Por që gjithsesi kjo tregon nga ana tjetër, domethënë që spaku është në pozitat e vetat mira. Dhe është komplet ndryshe. Jo, unë mendoj që pikërisht opozita me qëndrimet e veta ndaj spakut dhe institucioneve të reja drejtësisë, gjë që bën jo sens me pritshmërinë që kanë shqiptarët ndaj këtyre institucioneve, edhe ky është një lloj treguesi që duhet të rregullohet. Sot në fakt këtu nuk hyn opozita dhe as pyetja ime nuk ishte fare për opozitën. Spak mund të jetë opozitat e veta se po bën detyrën dhe misionin për cilën është aty dhe për cilën paguhet. Po ju pyet se ka shkuar një ish ministri, një nga ish ministrat më të rëndësishme të qeverisë aktuale. Manase Liu, ish ministri i shëndetësisë, sot ministri i arsimit. Spaku nuk është band kriminal, por që po bën detyrën e vet. Dhe bravo qoftë dhe ta çojnë deri në fund. Çfarë do lloj gjëje që ka bërë? Nëse komplimentojmë spakun që po bën thjesht detyrën, çfarë duhet t'i themi Ramos që i shkojnë ministrët çdo ditë në spak? E disa prej tyre dhe pasekurave? Spaku bëj detyrën e vet. Dhe në një farë mënyrë, edhe aspektet e tjera, qoftë mbështetja, e parë kjo edhe nga vizita e fundit që bëri zoti Blinken në Tiranë, ku shprehu pikërisht mbështetjen për këtë gjë, është një tregues që në aspektin e kësaj kolonet shumë të rëndësishme të shtetit, e cilja pa dyshim ndikon në demokracinë e brendshme të vendit dhe në gjithë formësimin e saj, për ta shkëputur nga politika, ky është një element i cili ne do të shohim jo vetëm këtë, por do shohim edhe raste të tjera. Por e ngritë këtë gjë si ju thatë, domthonjë çfarë thotë Rama, ka të bëjë pikërisht edhe me këtë temën që kemi ne sot, që kemi bërë me protestën nesër, që shqiptarët kanë një aspektativ tjetër ndaj spaku dhe opozita e ka të ndryshme. Dhe këtu krijon pikërisht ato gropët që tash. Besoj e rëndësishme është pra, që spaku dhe drejtësia të bëjë drejtësi. Nuk qen nga band kriminale në shërbim. Pritshmërisht. Pra, nuk qen nga band kriminale në shërbim të zotit Rama. Për të përdorur. Nëse thoni që rrezon kështu zoti Kalemaj, a është prov për sistemin e drejtësisë apo në fakt është edhe prov për abuzimet e qeverisjes? Shikoj, një qeverisje e cila ka ish kryeministrin, një na partner më ngushtë kryeministrit, ministra, deputet, 6 kryetar bashkie, tashmë janë disa ministra të tjerë, zoti Beqaj, zonja Manana Stiliu e tjerë, të cilët janë duke shkuar pikërisht për shkak të këtyre PPP-ve, të cilat gllaboruan mbi 3.5 miliard euro. Se u tha këtë vit që 7 miliard euro, buxheti më i madh në historinë e asaj, dakord zotëri, po 3.5 miliard euro janë vetëm këto PPP-t, që t'ia ka dhënë klientëve të tu preferencial, dhe normalisht kjo ka rezultuar në një korrupsion masiv. Kaq masiv është ky korrupsion, sa sot bëhet fjalë për një incinerator të Tiranës i cili nuk ekziston, pra nuk është ndërtuar. Dhe këtu dënoj po për cilin paguhet. E për të cilin ndërkohë dhe hetohet. 80.000 ca euro në ditë, domethënë vetëm për këtë incinerator. Kështu që në këtë sens, mendoj që këtu kemi një skandalokraci, pra kemi një lloj qeverisje e cila prodhon skandalin e radhës për të shuar skandalin e mbashëm dhe gjithë vëmendja është për ta kuruar këtë estetikisht, për të bërë marrëdhënie me publikun, për mos thënë propagandë në mënyrë të vazhdueshme, duke shfrytzuar dhe pastaj dobësin strategjike të opozitës, për të shpallosur një alternativë. Hetimet janë punë drejtësisë. Po punë drejtësisë nuk është se skandali zë skandalin. Po skandali mos duhet për dy iniciatorët e tjerë kemi pasur një seri të akuzuarish dhe të dënuarish me vendin forum spray. Tani do shkojmë çfarë do dalë nga incineratori i Tiranës ku është dënuar gjysmat e drejtorëve në bashkinë e Tiranës. Kur skandali zite skandalin, ka qenë pikërisht për para, kur drejtësia kontrolloi nga politika. Dhe realisht, zoti Berisha, këtë gjë ka kërku Ramës, kur i ka kërku sërish marveshën e vitit 2012. Dhe për mua shumë mirë që nuk gjenden pikat e takimit këtë gjë. Sepse kjo do të rikthente sërish
pas. Po imagjinoni nëse skandali mbulon skandalin edhe kur drejtësia funksionon. Sepse ka mbuluar për 30 vjet e ka mbuluar po kjo politikë. Ka një llogaridhënie politike këtu kur këtë llogaridhënie e cila politikë çdo zgjedhje si çdo gjë, domethënë, kështu bën dhe filma. Po mirë, tani duhet të ketë filma, duhet të na thotë ne për shkak të